shkruanet vinkulluri. Në mes të vapës së fund korrikut me arreste, thirrje në SPAK, bllokim të IPAR 3, që kanë trazuar keq ujrat në PS, përsëritja e zgjedhjeve në Rogozhin tingëllonte si një sondazh politik lokal për situatën në vend. A do ndikonin inxhineratorët dhe çështja IPAR 3 në perceptimin e qytetarëve të kësaj bashkie të vogël? Për më tepër, a do ndikonte humbja e 14 majit për të demoralizuar edhe më tej votuesit e PD-s së rithemelimit? Përgjigjja ishte jo. Rritja e pjesëmarrjes në zgjedhje për shkak të votës së emigrantëve krijoi iluzionin se Shkëlqim Hoxha po i afroi fitores, deri diku ishte e logjikshme që rithemelimi të shpresonte përmbysjen, pasi rritja e pjesëmarrjes do favorizonte opozitën. Si rregull kështu duhet të ndodh, por populli opozitar ka ulur pjesëmarrjen si një farë proteste apo indiferentizmi, ndaj udhëheqjes së Partisë Demokratike që nga 2013 e kthej, pra koha sërish i dha të drejtë arsyeve të bojkotit të popullit opozitar dhe jo shpirtit kundërshtues ndaj qeverisjes, dhe në 10 vitet e fundit kjo aksion është certifikuar deri në kufit e ligjësisë, sepse problem themelor është mungesa e besimit te kjo opozitë dhe jo ke qeverisja e Ramës që nuk e shqetëson realisht elektoratin socialist. Shkëlqim Hoxha ka marrë një rezultat të mirë në kushtet dramatike që ndodhet opozita, por vota e emigrantëve tregoi se ekziston një aksion akoma më e rëndësishme në politikë. Perceptimi është e vetmja gjë që vlen, dhe perceptimi i emigrantëve është akoma më elokuent se sa ai emocional i atyre që banojnë në Shqipëri. Rogozhina, si ashtu si shumica dërmuese e votuesve shqiptar, refuzoi rithemelimin, pra shumicën e leadershipit të PD-s. Por ka dhe një aspekt tjetër shumë interesant. Pushtetësit e Berishës dhe një sasi tjetër votuesish anti-PS këmbgulin në pjesëmarrjen e tyre në zgjedhje, çka do të thotë se Berisha ka një popull të tinë të palëvizshëm dhe një pjesë tjetër votojnë për PD-n, pavarësisht se humbjet janë të sigurta. Socialistët dihen. Por këto vota, për të pafund menherë, nuk mjaftojnë për të përmbysur ekuilibrat elektoral. Ndërsa përballu shfaqet po aq pafundësisht i njëjti mur elektoral socialist, me disa shtesa të PSD-s së doshit dhe një pjesë të ISHPD-jus. Berisha dhe servituja e tij din shumë mirë që ky realitet politik përvajson një ligjësi, por meqense nuk u intereson fitoria, por thjesht pluskimi mbi ujin e politikës, nuk kanë ndërmend të shqetësohen për humbjen akoma më të thellë se ajo e 14 majit. Pra në këtë vend, ata që mbeten të papërfaqësuar janë qytetarët opozitar të arsyeshëm dhe që mendojnë se PD për 10 arsye nuk i përfaqëson më prej më shumë se një dekade. Pas kësaj humbjeje lokale, por që shpjegon sërish të njëjtën ligjësi kombëtare, palët do vazhdojnë të këndojnë të njëjtën potpuri. Regjimi i vodi votat, revolucioni i rifillon në shtator, Lulzim Basha është shitur prap tek Rama dhe Soros i angazhoi për Ramën, gjithfisin e vet në Gozë dhe katundet e Rogozhinës si asnjëherë më parë. Shkurt marrësia e shkëputjes qëllimshëm nga realiteti do jetë diviza e pandalshme e kësaj gjuaje opozitare te tragjikomike. Ndaj zgjedhjet e pjesëshme në Rogozhin ishin sa të nevojshme aq edhe të panevojshme njëkohësisht, të nevojshme sepse prodhuan të njëjtin rezultat të pritshëm, duke vulosur sërish panevojshmërinë e leadershipit opozitar, ndërsa të panevojshme sepse përforcuan kërkesën e heshtur të elektoratit të arsyeshëm për një projekt dhe leadership tjetër të djathtë, që nuk mund ta plotësojnë showmen pa bindje të thella dhe eksperiencë politike, e asecjaket anti-Berish të PD zyrtare. Njëra nga palët duhet të hedh hapa të ndryshëm, ose rithemeluesi duhet nisi pjekjet për t'i ikur adhurimit të udhëheqësit që s'ofron asnjë udhë, ose PD zyrtare duhet të kuptoj peshën e përgjegjësisë së historisë së vet PD-s. Deri më tani asnjëra palë nuk po ka përcen dot batakun kur ka ngecur e s'po dalin dot, mbase fresku i gushtë e gunës i zgjon me zgjedhjet e parakoshme tek dera. Rama me këto që po i ndodhin për fajt të vet, i ka të nevojshme zgjedhjet e parakoshme për të rishpikur veten, por jo veliajn, ndërsa Basha duhet tregoj se PD është përgjegjësi e madhe dhe jo një lodër e falur nga babai shpirtëror që po jep shpirt elektoralisht. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.